Sarmășican, măi drănuș, tunca, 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 tunca. Bucuria, eu te mândec să-i prăși, tunca, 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 tunca. Dlon me qifteli, e kam nis një kong për ty. Dlon me qifteli, e kam nis një kong për ty. Tunka, tunka, tunk. Hajde dolimo. Se unë të dua sa Lahutën, sa Drenicën, sa Kosovën, sa Unë të dua sa Lahutën, sa Kedrukën, sa Kosovën. Mirësht, mirësht, se kejt e kënë në kanga në bina, lëpak. Unë jam liridon që një... që njëfe. Unë jam Gigja, Gigj maturanti. Se maturën e kena qita shqit. Unë edhe Gigja, kena diskutu gata dhe jene orë me një përfundim. Që ka kalu ko e gotë që kërkën se kena shti rrugëve të kësia. Unë edhe Liridoni jena kun sebeb për rininë e Kosovës. Shumë të porzën e kanë morë, e shumë njeri në përburgje, e do kanë shku në përaktrime. Shto e kena talent edhe shto dina me bom mas mirë ti. A i din qenë, na e kena da norën prej Robertit. Ap. I ja që ishin do buqeta me lule në derë të shpis Robertit, edhe dit për dit, hiq pa ja da. Edhe i qëkru ishim letra. Edhe të na kur ishim bashk, a i din e thirshim Robertin telefon, edhe une e luisha vidin femnën, zonin e femnës, ja përshua Fort ma the Roberti bir. Qysh bir të the Roberti? Si ke qikat në din që dojnë në therë neve Roberti. A bibi, në mësë maluiti mu me leku në din kështë une se dhe ty të therë. Edhe ty vëna din të therë bir. Po me birve që dyqysh me birti si e qika pëden. Po dhe, po në nashta punina bir që ashtu, a din se gipsi. Dik! Po dhe bira, po nuk është bebirë dhe thonë me kalzu këtë botës bebirë që është një është, apë den? Mire ke bebirë se bota ka shku për lesh. Apë. Din. Edhe në sani me keqë tasin asjesin TikTok pa vetë, familjen. I bashkan gjitë e murimit! Kantani me shti rrugëve të shia, djem. A, po, që me njerë. Vegim, varian. Vegim, venhar. Venhar, atlet. Hajde. Shënë e djemë. Kjo e venhari... Venharën. Venki. Hari, hari. Kjo e venhari, a më në e thirëm atletë, së është i letë. Birë, a më mërë ujnë. Jo, onë në spatë vesh ujtë thjeshtë. Qysh be birë për detë njën që në nuk piti e dërë ujtë? Nuk besa i gore, bo në që. Qa e birë, bravo. Hej, kur po im rrugët këshë i adjem, se... Metëm. Po, vishë të satë në qelë telefonin ekstremi, anë se nuk ka lidhje. Po, i lja doftë. A për din që e ka dojnë me si rrugëve të shia, me ngre? Po, që ashtoj nga morë vesh. Po, e din që o kesh? Jo, jo, këta më kanë thonë që kanë me mi opë këtë dyrët, këtë perspektivështë. A të mërë të shia në mënë të kështë pjepi kështila dikojna. Birë më stanin se me neve keme përparu shumë. Gjethë. Qëka o bu me biznesin e banesa, o djemë? Ej, dy banesa i shitëm, po këtë tjera të smutim se në nali komuna. E me që ato që i këna shqit shkum atje në Tiram, me zus ka plajë i hargjum. Dancing with the star, Vera Braboftka. Ja këna ato danserë ka këtë... Ja këna bo. Kusë o droga po pikën Tiram? Qita ku kusë mujte me thonë. Ku ku hejni me ata në këtë drejtim këshën jetë shumë për para? Hop, hop, te për shumë. Te për për të kalëzej, nuk ka me shku ku e gotë, Tirana... A përden, është të shku drejtë katastrofët, edhe është një farë nëndi, me atë Shqipënisë kësi, nëndi, nëndi njeri ju. A të najtë përbike drogë në për, edhe në për klopë e kështë me tepsi, me tabak. E kështë ngri bora njerin. A përden qështë, ja kështë qitë noflën që të mrafa, se këta ishin me katër dalje dhe hyrje, po ta që pa ishin katër e rekatër. Hëp, edhe Tirana, Tirana dhe mahon ishtë shku dretë katastrofës edhe ishtë u fundosë, si a qytetit që u fundosë në Badaftës. Cile qytet birë u fundosë në Badaftës?
A është lartë Tirana? Mas tunelit, bir. Mas tunelit ka qanë një këta? Kjeve bir mas tunelit atje. Mas rompës. Kuj bjen rompës? Mas Prizrenit, bir. Që më kom Prizren kërë, Allo? Të që bapa të bir. A, që vjen njëra? Rap, që të hajtë bir se me neve kime shëtit kjetë botën, më stanim. Së më pëngina frim një shka, bre. Êshtë në farani, më se bëj, kojte. I bre, nënën e obezat që shjallojnë fajnë gripit. Nuk o gripi, po vjam, jo sulo! Që në visë për ju këtë qiri dëve mi o bo bashkë, 1.000 litra rezervari bo një ullu. Në dëmë të shfalirë kem, për me mbri këto ku kom mbri sëdën e, vidin sa bëj këmë ongë tri pullat pjek, ta se është të shanguj, më barkë, më ke papa! Vidin sa bëj këto. Ka nora një e këmë ongë një gjysë fli e thotë pa kur gjë, kërë më rëke djeli që atër mas shumë ti. Pej orës 5, dhe në gjosht, vishë të molarez. Vishë të molarez këmë hongër. Ta një lesha alor, minë ka nora njot notës, u që isha me bo su gjëk, me përzhit kështë. Dhe me thonë hajsha dhe kojsha, që është gëzimi malë që po qona me hongër. 70 euro ditë argjim, a jetë umni? Pa. Me 70 euro njerës paguin kredit kjerit. Na i kësi citrojnë të lëthë, 0-0. A kuptuve? Bir, mëse bëtë mojëse është të fëndu, sa më këti më zbirë në Gratskë. Alim na i se, bir. Te tres, bir. Qështë me bir te tresin, Soni? Qështë, bir? Qështë tashtë me mi thonë bajrës me na qitë na i loj me barbika? Bir, që të mu edhe që të ja dalë. A që ja na ora, bir. Kuk. A i be, Luina. Shumë e pas ka vore në mirë, bir. Vete, qështë? Ndëm, detyre e parë është më shku më Jakob Dukatin nënës, më saro. Pa dhe ne pasash. Ja, ja, mës po bi në sy me pasash. Po ti mës birin sy, ti birin në shpin. Ka. Erë birë. Kush. Që shirë i djemë? Mirë, valla, mirë. O, po vjenë mirë që jeni shok të djallit temë. Falë në djerë, shumë. Dhe djallit në temë tur ma halë, asë tuk e marrin me lufët balë, asë tuk e marrin me lozë në i lojë tjetër, e hypin me një lesë, dhe mbetë që atë jenë alë, përshka këpishës që e ka, kanë që të mërdzue, e më thyje. Pisa shumë, pisa, valla. Kuku që ishin ata. Pisa shumë, edhe më do këtë birë të tutës penalcis, apo? No. Të natë zezat. Lajën e nona e venharit për t'kallëzej, nështë i peshes që edhe në jëmë, edhe në pak mbi pesh, edhe në që nuk jëmë bashkë si kjo, edhe në për shumë, edhe me në po të dyve në plash, dikush për këto bojnë, kuku! Edhe në për mu bojnë, kuku, edhe në, se jëmë ma pak ama, t'kallëzej edhe në stu i këm posë, shtu problemi, këm posë kërim goni vëgëll. Edhe në, po bove e ma patlon mu, edhe një amanet edhe një këshil, më ka thonë, birim, kur mos dil pathik. Dhe më pa thonë që shtu, se bomën e këmë posë kësi që ka, edhe në ka therë njerëzë, kësi apë edhe në ka vro ka 2-3 njerëzë në ditë, edhe në që si këmë posë, tani mu më pa të dhonë një thikë, më pa të pështjela edhe në me telë, pa të mitë vesh moja, tani këta fëmite ma halës, si ma freshëm të shënë të shka, edhe një pizkësh a ka pa, së da dhëtë kërë mon probleme së këmë posë. Nuk besë që të ka thonë baba me lume thikë, se ja. Asti prit s'ka qep me lume thikë. A baba em, po? Se, edhe, kë... Babën e ka pas shpion, në këta sërbët shpion, dhe me thonë fëmijë të shqiptarve i kanë pas i armeq, për që ato ja ka një pëthikën, adin i kanë thonë, katë monë është beri. Amo, op, adin ka punu, baba ma tërë me sistemin, amo, si u kërë i lufta me njerë u i me punu, dhe në kësi ministri. Sigurisht lartë. Sigurisht lartë, ministri. Punu atë në katin matë naltë, që t'ja lopët se në vetash. Op. A po shkon që atje ku pa të me shku? Ku? Atje. Hajt. Ku o vlo? Lujti krej. Atje bre, atje. Aaaa. Po te, atin? Hajt. A je happy me burën? Më ka vdek burën. Shë, zotin gjenet. Falemderet. Single mother, a? Po, që ka me bua? Mu martu, edhe në tënë kjo... tënë kjo plas, tënë kjo tokë, edhe tënë kjo femën. Me gjithë një burë, dy filmi, me pucit. Dhe i gjalli me gjallë, me isim Barcelonë, nuk i qabon aty.
Je me qatë filter që më të mujtë me gjithë. Jush, bir, jush. Jush se jena të full tema serioze, tem familjare. Apo, hajti. Jo, unë e krejtë energjini e kom kushtu djallit tanë. Po, ama të hidhët. Që kam hidhët? Po, mërej, edhe ta lypë. Dhe e gjoni purë. Dhe t'i lidhur me pranga. Ta bëni qikë. Dy filmi. Jem të po vetën që jem të hidhuga me më abet. Ama i cim ka di shmenal vetën. Që si sene? I rjetë me boksi më abetë me mu e. Së di që më gjithë, dhe. Kesh o bir, kesh. I kuku që i të folo bir. Jaj, zë, i kuku. Oho. Farë të shpo, va. Di qëfar mua beti ki boa. Po që shto kërë putolla, më nuhet me dhonë kshila. Për kur gjës kina me qi anon. Abë zhebi që shku livri të autobusi. Abë. Ku e pes farë grupe, bir. Duhesh me diqa me full me të vjetrit. Fal. Ska më fal. A hecim djemë. Hecim se u bo mute qëto, hajte pi. Ku po shko një djali jemë? Po shkojna me mësu të ljede doni. Hap. Ani, ani, dhe që mësoni? Ditën e mirë. Ditën e mirë. Falem ndërët shumë, zotë i dhosh bereset. Su më su mërzitni. Hajde, kaloni mire me të mira. Hajde, hecim. Aj, mora, bir. Po, që është të i ki? Bravi, e, unë i moj. Ani, ti ma, e vitë më se ju, koncentro, se rezisht e kom, bir. Krybe, bir. Hajt. E, a bure pasaportën? Jo, vishë në letër një oftim nonës, a të dho. Qysh mëre letër një oftimin, ta qif shaplonëcin? Qysh me shit? Më së shoj, vre. Po, është zote, më së më shoj. Së shoj, dhe, bir. Jo, jo, bese e kom pi strejtit, nuk e kom e ta, bir. Po, puna e strejtit. Aja, dhe, hajdi. Mirë ditë, djemë Urdani, qëka më imi ndihmu? Vlad e paske. Po, mirë. Këse, shef? Sa bënë qëta? Kuna e ashtari? Êshtë e mbretneshës Dajana. E një, kur ka bënë ndeshena, patëm që luqë, aty edhe i kina marë. Një bëhe gara, po bëhe gara, se për t'kallëzaj drejt, lo, ta është i vjetë. Auri, djertë nuk më i marë. E, e gara, po, e gara. E gara se këta është më në stama, den? Po, kërë do me bobën tem, nona em, u martu me atë adin, atë genën. E tani une, si në shajre vullëte, mu më patlon të gotin e shajre vullëte, une përdu me shqit. A me të qysh, a po të kalëzit i shka veshty, adin, aja ka posë me më abortu mu, para më nëmë. Aborti është blasfemi, adin duhet me ndalu me liqë. Të kërim për ma shpejt jemë se mentëm. €1.300 mëjmë t'i pagu mas shumë t'i këtu. Lirë për shef, u hy pare që t'ash. Ku pëdën t'i që hy pare? Sa kështë të nari? E që gjizha është për këtë punë, gjizha për hari. Falbir. Tanë, s'po t'kuptoj. Sa kështë t'i ki? €1.300. A i ki €500? I kam. Ana neve vesh €300, e këto tira që amese, na i qiftit, adin ja bon dhura thupi liridonit edhe gjigjes. Trinë e ti. Të që janë. Aje, mund të imoj birë. Po që kjo iman. Fajnë dhe rësaf. Ska për se. Ditën e mirë. Ditën e mirë, me të mira. Qysh be borri ju pe €1.000, të ja ljopja, adin që €1.300 kështë mujt mi marë. I ta shti në nënqimit në mësëm le me bo, kësi lafi une adin se ja qi nonën. Po ti lup një aqijat nombre, majmun. Se me pëmle me bo pazar birë, po në kur t'hi unë të na e dojë për gjysë bo na djali mirë dhe që e bëj bërlok. Hajde birë se kjo ka halo, nona tina ka halo dukat, po hajt. Jo, s'gudze me morë mo, se vrejna. Ani veç në lënë dritorën qërë, birë sonë të ty edhe unë e gjigja të të him të aqprozëm shpim. Ba. Ashtë po. Kje majnë i gati? Po, po. Tëngë tëngë në jem lirëdën që nefi, misioni poru kryje me sukses. Prej sot zyrtarisht kadet i pares flicët. U gëzofshit të njëtë, nuk gëzofshit. Lëmë guja, bëra. Sonë të kë kam e qelë gjamin, avdin, se flenë me nënën e vetë se kë tutët shumë, e na kina me hinë katin e dytë edhe kina me shpras krejt. Ama nuk jeni edukativ, adin sa njeri ju këshyrë. Nuk jeni të dhënë shambu shumë të mirë, djemë. Pëthua,
Po. E gladiatori? Gladiatori që vrojnë ka 300.000 vet? So kryt prejet, so trunin zirët me dropën? Ajo të këka edukative në ajo, a? Ajtë mëre, këshyre që shë ka ti kësini, si me ta shutu Gjagjelka? Kusho Gjagjelka, birë? Biro, trajtoma. Ti qif shë a motrat. Qa, birë, bërë në fërti fleshtë. Ketë motrën, në familje. Nalu, mëre, nalu, ka dole, a birë, mësu shpraz me njere. Shtyje, birë. Pi! Qa është në e pi? Që të bëmëre? Pështyje dhe njërë? Pi! Që është në e pi? Pështyje mëre? Shkom pështy korë. Ku që pas një punë birë me ta... Prit, a ma... Ma bëjtë, ma pash mu, ma me, se mu ma ti lullu, ta që dhe këtina, ma vlo vjen. Pështyje dhe njërë, ati të koncentro dhe pështyje. Leqëkor, nuk i me kry shkollë, pështyje. Birë, nese në ora 3, të zëmavorët me të mësu me pështy. Mo, birë, hajtë qitë me edhe mu pak. Parim dhe. Shikus të ndëruar, tash në jena në burin e atletit, tash a ka me qelë gjomin, në këna me imra në. O, pasha bukën, fërët jem ka tut në adjem. Nga e fukaran, nga e shëpën bej bukën, gujmë që lezë. Valoj, nuk në regull që ka dine. Ma hodhës, thonë që ka shpirta që kjo shpi, edhe i rumë a i baba i atletit. Që dhe birë nuk të beken menë që kjo sanë ditën, dhe me kalëzu po bashkë tash grupë ina. Po që tash më kujtu, birë? Po qësh be birë e ki shpirtin që ka zi, qësh be birë nuk të kujtu në do sanë të minjëna për shambull, dhe më të kujtu që më edhe me kështë të porë që këra me bo, edhe sa ja të birë, edhe sa zuska, sa fanta. Birë pëse e thukë fanta? E që më thonë birë? Fanta. Pani birë, përmesëm, që më thonë? Andi. A ma birë telefonin, të thire. Kon? Të thire birë, atletin. Se s'kom impulsa, i kom përmënej, po i kom vesh pas, kështu. Nej. Qoj? Shhh. Ej, birë. Na këtu jenë në bërra, për na qilë gjomirë. Hajtë. Dje me qëllë gjomin suksese. Pasha bukën e dje me fatjem ka tutna. E që ki mërë o... Nga e shre për mbej bukën, fukare. A e ka dëmënet me neve jo? Vjen, asko një fërën tjetër a përshemën që adin kushtë e gjunë gurin ma lërgë adin bëhën dësë me juve. Shuj se bërtas. Bërtas kiti që për gjunë. Jo, ajtë njësë. Oba. Ajtë. Qitë ma kom. E kom, bate. Tumë, tumë, njënës të komë. Këtë, ka dole, mojë mirë. Aj, shtujë për bëthë. Koko, koko. Aj. Am rime. Aj, koko. Aj, ecë. Shtë komë. Aj. Qërë me birë, koko ka në shkaldë. Aj. Aj, po ikim ka shkaldë, birë. Tire majmunin. Amba telefonin. Qe? E ka në ljopa telefonin. A përshin një vjem, a përshin një që kjo është një shenje që përna kalëzën që zbën me bëngë si sene. Moni më redjem, moni se vallohi me vjetë i timin është si mja morë këtë putë të zbukën për guje. Kukë, me fukarem bukën, kukë, fukarem qërë përna bukën. Vare, zërin dërgjejë që sa. Zëri Amerikës duhet, ejnë, Voice of America. Zërë i zërë i në birë. Bo, që? Që e do bo, birë? Zërë i zërë i rinë. E, kape të zhënojnë e pak. Ku, birë? Rëtë në dove, birë, pa i zërë i rinë dhe pa qilponë në zëmajte. Ja, qilponë në kom, pritë. O, pasha buka, këtë në mërë t'pikë, po gjigë. A s'ki ongër buka qa, se për ta kërcas një. Nalë mërë e telefonin nëse nëse të bujna na i foto pi, a bujna takë special sa, a je lopti. O, birë, ku je?
Se kështu morë të arretë, së më të qelësha. Nga, e ke lonë, e ke qelë gjomin kështu. E ke qelë gjomin vesh nga, dush më nga qelë ketë. Qitë me dhe mu pa, kupi. Së në më bojlire. Qa bojlire, mire, qka bojlire? Ta bëj një screenshot. O, qëfar bojlire. Hajde qelë nga gjomin, hajde qelë nga gjomin kështu kaj. Hajde. Po, të doljëm. Ka vjen, shhh, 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 Ti do të mërpatika se më stë ashtu të fija të njerë. Së pak të njerë, Majka. A ki pa në të lakët? Jo. U si përta qimë, në rimë dhe ma. Finë. Kato. Ajde, mirë, qita. Qita, qita. Ajde. Nga një tjemë. Kjo është një hapi vogël për neve, a mu hapi madhë për drejturën e burgu të provës. Atë në nëzoshin në i kanë qinë nënën. Ma së pari tutë me kopë i lirin. Qërë e birë me kopë i lirin? Qërë e birë me kopë i lirin? Ate në birë që me morë për i lirin, dhërë me nëllë ujtë, në drafar, me imrana me shprosë për i lirin, me dhe e zdritat, me bokit, e dhe në birë, dhërë me konë njëri i shpisë, në që sënë e merë ato, birë. Që është të me nuve dhune, nuk bë në birë. Birë, jo sa në trona, birë, jo sa në trona, jo sa në trona, birë, sa në leta. Dukat edhe pare këna me marrë. Qaja, apo kupton, dukat pare. Uaj, njëmë të farë komplejtë të ndenë e shëpas ka qaja. Po është zutin po njëmë dure ka ka qitu më se prekni se gjina, a bënë? Ta qifshën të ndenë atë, në unë ta qifshën. Ka mërë koncentramu, koncentramu. Uaj. Ha? Qire birë, shotën, a i të e po? Qire birë, së shotë, nuk është birë shotë këja. Ka ta birë së shotë, qire birë së shotë. Që kja shotë, ja jo t'ja birë, qëre? Po i me birë se dorë është, qëre shotën. Nuk ka be birë, nuk është. Po, qëre be shotën, qëre shotën. Nuk ka be s'fa shotë, aja birë që, qëre? Po i vete drenë. Drenush, a shotë që kja, qëre? Po jo be nuk është shotë, qëre shotën, qëre? U majmun, qëre shotë a që shbotë. Po birë, po kje qafën e hole kasi, titurën e trajëki, qëre? Qëre të vendishën birë. Se në dalë, ndyshë me bjë si kërkodela ka duke që e të fullë, më s'fal palidhe. Po jo, bëse pi që i natin e ki, se unë e bona e pari, ti e bona e dyti, si i natin... Pse më më nërvaz birë? Pëse i ki i natin matë si qukin e ki, se pëta kërcas një, më s'më më më stikë. A birë, më s'më fënda, që ka s'ti më panë? Qire peshku? Me mo. Oh, no. Që t'ka dalë via bethës. Shta shku me othirë këta të shpisë. Uf, kapë. Uaj, gizmo. Ose m'kapë, më rridit, mëse m'kapë. Mëse m'boj stila. A vla qka ecën. Ma ecën, ishte ma që t'entene. Mo, mërse ishën për një mdore që t'u poshë zëti, mëse prekse qka u për një mdore së në ponë. Kur për dhe mi fabrikës. A mëse për t'ja që t'entene në nënës. Po të nëzomshin frimen, ha? E ti kush je? Unë e ko morë me bujt. Jo, valoj, unë e lipi 700 minona që i vi këtu. Tum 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 t